Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimin pas situatës së shkaktuar nga rreshtet e 2 ditëve më parë. Nga verifikimet paraprake ka dyshime se situata me 250 hektar tokë të përmbytur mbi 1000 familje të prekura dhe të dëmtuara është shkaktuar për shkak të mosfunksionimit të hidrovorit. Tenderi për ndërtimin e hidrovorit të ri me vlerë 19 milion euro u fitua nga Bashkimi i Kompanive 2T Adriatik dhe Vëllezërit Hysa. Kompania Adriatik zotërohet nga Petrit Kovaçi në masën 50%. Petrit Kovaçi është babai i Spartak Kovaçit, ish drejtori i përgjithshëm i usjellës kanalizimeve. Kovaçi rezulton të jetë lidhje familjare e Cenoklosit, ish drejtori i përgjithshëm i tatimeve, ndërsa aktualisht është deputet në qarkun e Fierit. Spartak Kovaçi është në listën e njerëzve të besuar të Belinda Ballukut, zëvendës kryeministre dhe ministre e infrastrukturës, për të cilën SPAK ka kërkuar leje në kuvend për të arrestuar pasi akuzon për abuzime me tendrat në miliona euro. Të njohura të stërnjohura këto akuza, sa programe në televizion, Piranja që në 2023, më shumë se një herë plug e edicionet informative e në programet tona të trajtuara. Sa herë ka folur Darben Ameta janë konsideruar si akuza politike, pavarësisht se e shohim çfarë ndodh, edhe me tunelin me 50 milion të zhdukura në mënyrë të menjëhershme, apo me skandalin e Akshit nga ana tjetër. Sonte priten dëshmi edhe më rënqese se kjo, se si qëndron në krye të një skeme mafioze në cilën është ndruar shteti shqiptar, vetë Edi Rama. Qimpeka Live. Dosje. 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 Dosje audituara të shpjeguara të publikuara nga zotëria Ameta në këtë intervistë që kanë nisur hat nga mbrapa, cili është përfituesi Edi Rama. Qimpeka Live në Syri Televizion. Nesër, ora 17:15. Post Arben Ametaj 4. Debat. Task Force speciale. Nesër, ora 17:15. Ndërkohë vetëm pak më parë ambasada amerikane ka publikuar një lajm e ngarkuar me punë Nancy Van Horn, përgëzoi kryeprokurorin e posaçëm të SPAK Klodian Brau dhe kreun e BKH-s Joni Keta për rolet e tyre të reja drejtuese, duke ritheksuar mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për përpjekjet e SPAK-ut në luftën kundër krimit të organizuar dhe trafikut të narkotikëve. Siç ka deklaruar sekretari Rubio, shkruhet në postimin e ambasadës amerikane, ne do të përballemi me kartelet e